Muhamedi alayhi salatu selam ka qenë shumë i kujdesshëm edhe shumë i përpikt në edukimin e sahabeve, shokve të ti, në adhurim të Allahut subhanu wa ta'ala. Në gjdo pore të jetës së tyre ka qenë i vëmendshëm, nëse ka nevoj për ndonjë përmirësim ose për ndonjë plotësim, i ka përmirësu edhe i ka plotësu, por me një metod shumë të mirë, ju ka afru shokve të vetë me një qasje të pranushme edhe të lezetshme, kalon në mbresa të papërshkrueshme të shokët e ti, sepse dhe ka ditë se ata janë ajo halka e cila i lidh gjeneratet e më pastajme me vetë Muhammedin a.s. gjithësisht me ajetet dhe me hadithet. Kështu, duke pas një qëllim shumë të lartë, shumë të mirë, tre sahabe, tre shokë të ti, të Muhammedit a.s. kanë shku në shtëpi duke pas dëshirë që të interesohen se cilat adhurime, cilat ibadete, me cilat punë po miret në shtëpi të ti i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Ato ja shtëpis po e shohim, jem dëshmitar në vetë, po në shtëpi që ka po bon, cilat ibadete po i bon, nuk po i di. Edhe kanë shku, kanë trokit në derë, nuk ka qenë prezent i dërguari sallallahu alaihi wa alaihi wasallam, ka qenë gruaja e ti, ka dalë, e kanë parashtru pyetjet, e kanë marë përgjigjet, por ju ka duk diçka e pakt. Diçka jo e mjaftueshme, sepse me logjikën e tyre, diçka shiqim të parë, shumë e logjikshme, shumë e pranueshme është për çdo njeri. Çka kanë thonë? Po tek e fundit ai është pejgamberi i Allahut. Ati ju kanë falë të gjitha mëkatet. Ai nuk ka nevojë për me bëu më tepër ibadete. E çka është halli ynë? Na kem nevojë, nuk jem na pejgamber. Kështu që i pari është deklaru, deri sa të jem gjallë, tërë natën kë me u falë. I dyti, deri sa të jem i gjallë, gjdo ditë kë me agjeru. Edhe i treti, thotë, kë me u shkururizu, edhe më kur nuk kë me u martu. Kanë shkua ta ka ardhë pejgamberi a.s. i ka tregu gruaja se kanë qenë tre vetë, e kanë parashtru këtë pyti, e kanë marë këtë përgjigje, kanë qenë të baknaqur me këtë, edhe i pare është deklaru kështu edhe ka tregu. Mener Muhamedi a.s. e ka po të udhës me intervenu. Pse? Sepse po shkot në një skajshmëri. Cila skajshmëri e teprimit. E cila nuk pranohet në islam. Edhe e ka urdhru muezinin e vetë Bilalin që t'i thërret sahabet shokt në xhami. Ka thënë, ja Resulallah, nuk është koha e namazit. Thiri, edhe kanë ardhë, i kanë falë dy rekate, edhe pastaj, me një metod shumë njerëzore, shumë humane. Pa i tregu kush janë ata tre persona, ata kanë qenë prezent. Por ka thënë, qka është e disa prej juve? Disa persona prej jush, ata aty kanë qenë, por nuk po ju tregon emrat. Kanë thonë kështu e kështu, Wallahi, ene akhshakum lillah, o e të kakum bi, une je mas shumë t'i friksuem Allahot, edhe je ma i devot shumë. Pra, ene usali wa enam, une falem edhe flej, jo tërnatën me u fal. E sumu aftër, a gjëroj, por edhe e prishi, është fjala për jashtë Ramazanit. Wa te zewë gjun nisa edhe martohëm. Men raggi ban sunetif e hua lejse minni, kujt nuk i pëlqen, ky suneti im nuk është prej meje, po distancohet. Pra, e ka luftu me një herë pa kompromis të primin, s'ka shmërin në të primin.